Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Top Channel. Shohim titujt kryesor. Pas disa ditëve me numër të ulët të infektimeve, sot situata është përkeqësuar me shpejtësi. Nga 25 të infektuar, 24 janë në Tiranë dhe 15 prej tyre punonjës në një call center. Ndërkohë numri i viktimave shkoi në 33 pasi i humbi jetën një 69 vjeçar. Në 1 qershor do të hapin dyert kopshtet dhe qerdhet, por hapja do të bëhet me disa kërkesa strikte nga ana Ministrisë së Shëndetësisë. Rregulli i parë është që të miturit nuk duhet të shoqërohen më nga gjyshirit në kopësht dhe më tej fëmijëve do t'ju kërkohet distancim mes tyre. Majoranca dhe opozita jashtë parlamentare, PD e LSI-u dakordsuan sot për disa çështje të reformës zgjedhore. Ata vendosën që zgjedhjet të mos mbahen më gjatë sezonit të verës. Ndërkohë Rudina Hajdari akuzoi partitë e mëdha se me konsensusin e arritur bllokuan votën e emigrantëve. Ndërsa aktorët e politikës ishin ulur kokë në kokë për reformën zgjedhore, ambasada amerikane lëshoi një mesazh të fortë ku i kërkon palëve që mos humbin përqendrimin dhe të mos çorientohen për reformë në drejtësi. Ndërkaq Yuri Kim takoi kryetarin e Partisë Demokratike dhe kërkoi që reforma zgjedhore të përfundojë sa më shpejt. Disa ditëve me numër të ulët të infektimeve, sot situata është përkeqësuar me shpejtësi. Vatra më e madhe e infektimeve mbetet kryeqyteti. Nga 25 të infektuar, 24 janë në Tiranë dhe 15 prej tyre punonjës në një call center. Ndërkohë numri i viktimave shkoi në 33. Ndjekim Alma Demiraj. Ka patur një rritje të numrit të rasteve të reja të prekur nga COVID-19 në vendin tonë gjatë 24 orëve, nga të cilët pjesa më e madhe është regjistruar në Tiranë. 24 raste janë në kryeqytet, por 15 prej tyre janë brenda një vatre, në një call center, kontakte të një rasti të evidentuar para 2 ditësh si të prekur nga Covidi. Ndërsa ndërmjet 9 rasteve të tjera ka vatra të reja, të cilët nuk dihet se ku mund të kenë rënë në kontakt me COVID-19 dhe për këtë epidemiologët janë duke hetuar. Ka patur edhe një rast të ri në qytetin e Durrësit. Ka mbërritur në 1029 numri në totali të infektuarve nga koronavirusi në vendin tonë. Ndaj kërkohet masa më të shtuara në vend grumbullime të njëjta me persona të njëjtë, pra siç janë fasonerit, ushtria, burgjet, call center, spitale e të tjerë, pra në mënyrë që të mos bëhen burimi transmetimit të infeksionit, pasi janë të njëjtët persona që shkojnë çdo ditë dhe mund të rrisin dozën e kontaminimit tek njëri tjetri. Mëngjesin e sotëm ka ndruar jetë në mënyrë të papritur, pavarësisht përpjekjeve të mjekëve, një pacient 69 vjeçar nga Tirana, i cili po trajtohej në terapi intensive në spitalin infektiv. Në 24 orët e fundit ka një rritje të numrit të prekurve, të lidhura me kontakte të rasteve të mëparshme pozitiv, por edhe vatra të reja në Tiranë. Në vendin tonë, aktualisht janë 193 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Durrës, Krujë dhe Shkodër. Por çfarë po ndodh aktualisht përse kjo rritje e numrit të prekurve dhe si duhet të veprojmë? Për gjitha këto pyetje ne kemi tani në lidhje direkte mjekun e njohur zotin Pëllum Pipero. Përshëndetje zoti Pipero, mirëmbrëma dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Top Channel. Përshëndetje. Përse ndodh kjo rritje e numrit të infektuarve? Tirana është zona me rrezikun më të madh aktualisht. Natyrisht mbas hapjes graduale dhe mbas lehtësimit të masave shtrënguese, ne specialistët në përgjithësi presim një rritje të rasteve pozitive. Ndërkohë, do thosha që rritja do thosha me 3-4 herë e rasteve pozitive është një sinjal i fort, qoftë për ne specialistët, qoftë për qytetarët, që me lehtësimin e masave nuk duhet në asnjë mënyrë të shkujdesemi apo të bjerë kujdesi për të ruajtur distancën fizike dhe për të pasur kujdes për të përdorur maskat atje ku në mjedise publike apo në mjedise të mbyllura dhe për të pasur kujdes të shtuar, do thosha unë, për higjienën e duarve. Ndërkohë, nga ana tjetër, edhe pse kemi një numër
të shtuar rastesh pozitive, një pjesë prej tyre edhe me shenja klinike, por fakti që pjesa më e madhe e tyre, 15 janë në një qendër, janë në një fasoneri, dëshmon të thosha faktin që i kemi në një vatër, janë të kontrolluar, janë kontakte të një rasti pozitiv, dhe në këtë kënd vështrimi, mua si specialist do më shqetësonte shumë herë më tepër nëse ky numër i shtuar rastesh pozitive do të shoqëroj edhe me numër të shtuar, do thosha rastesh të shtruara në spital. Natyrisht, ditën e sotme ne kemi 3 raste të shtruara në spital, 2 i kemi pasur dje, çka do të thotë atë që përmenda pak më parë, që është një sinjal i cili duhet të na bëjë të dyja palëve, edhe ne specialistë, po dhe qytetarë, të mos jemi të shkujdesur dhe me lehtësimin e masave, në mënyrë që dhe masat lehtësuese të vazhdojnë dhe të jenë të qëndrueshme, duhet do e mos të jemi të kujdesshëm për ato 2 gjëra minimale që thash. Distanca fizike dhe maskat në mjedise publike. Pra, kujdes në kushtet e lehtësimit të masave, por, doktor, a mund në fakt të na rikthejë në kjo situatë në kohën kur kërkohej në fakt me ngulm izolim shumë më i fortë? Jo, jam i sigurt që nuk do të na rikthejë, mjafton që qytetarët të dëgjojnë këtë këshill që po ju jap unë sot, të ruajnë distancën fizike, të përdorin maskat në mjedise publike. Kam dëgjuar një këshill, nuk e di, nga shoqata e autobusëve për të përdorur dorezat në autobuse, ku ta di unë, e kam thënë disa herë, nuk janë të këshilluara, nuk do t'i rekomandoja, është mirë të mos i përdorin maskat, dorezat qytetarët, qoftë edhe në mjetet transportit publik, sepse na shkujdesin dhe mendojmë se i kemi duart e pasta, ndërkohë që kemi dorezat e pista dhe në mos më shumë, jo më pak, mund ta transmetojmë virusin nga një objekt në gojë, në hund apo në sy. Dhe momenti më i vështirë apo më i keq është kur i heqim dorezat dhe i hedhim vend pa vend. Ndaj nuk do t'i këshilloja në asnjë mënyrë. Ndërkohë, jam i sigurt që ne nuk do kemi kthim mbas apo pas. I vetmi kusht është kujdesi që duhet kenë qytetarët për këto 2 element të rëndësishëm, mjaftueshëm do thosha unë, por dhe të domosdoshëm në këtë situatë të lehtësimit të masave për ta mbajtur virusin larg. Duhet ta dinë të gjithë qytetarët që virusi vazhdon të qarkullojë midis nesh, ndaj kujdesi duhet të jetë i shtuar. Doktor Pipero, faleminderit për komentet tuaja në edicionin qendror të lajmeve në Top Channel. Më 1 qershor do të hapin dyert kopshtet dhe çerdhet, por hapja do të bëhet me disa kërkesa strikte nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë. Rregulli i parë është që të miturit nuk duhet të shoqërohen më nga gjyshrit në kopësht dhe më tej fëmijëve do t'u kërkohet distancim mes tyre. Fillimi i muajit qershor shënon dhe hapjen e kopshteve dhe çerdheve, ndërsa është miratuar nga Komiteti Teknik i Ekspertëve edhe protokolli i sigurisë. Ministri Manastiliu tha se strategjia e rihapjes do të shoqërohet me masa që kërkojnë zbatim të rrept. Strategjia e hapjes do të vijojë sipas fazave që ne kemi vendosur, do të vijojë me hapjen e çerdheve dhe kopshteve nga data 1 qershor, ku protokolli për sa i përket masave të sigurisë është miratuar dhe është shpërndar për të përgatitur për datën 1 qershor. Gjithashtu në bazë të ecurisë dhe vlerësimit periodik që ne po bëjmë çdo ditë, por edhe mbi bazë 14 ditore, do të vijojmë që të kemi edhe hapjen tjetër për sa i përket sezonit turistik dhe sezonit turistik gjithashtu parashikon që të ketë protokolle sigurie në funksion të mbrojtjes dhe vetë mbrojtjes që duhet të bëjmë. Duke paraqitur situatën e drejtanishme, drejtuesja e Departamentit të Sëmundjeve Infektive në ISHP Silva Bino kërkoi rritje të ndërgjegjësimit tek të rinjt. Të dhënat e ditës së djeshme që flasim për një rritje të numrit të rasteve në Tiranë, dhe sidomos të personave asimptomatik me moshë të re, tregon se sa të vëmendshëm duhet të jemi në lidhje me kontrollin e kësaj sëmundje dhe kujdesin që duhet kemi. Shefja e shërbimit infektiv në QSUT, Naja Daçomu, deklaroi se situata është e qëndrueshme, por ka raste të rënda në spital dhe kërkoi bashkëpunimin e qytetarëve. Personat që janë të shtruar janë në gjendje jo të mirë nga ana shëndetësore, duke pasur parasysh që brenda kësaj jave, pra brenda 3 ditëve, ne kemi 2 humbje jete, që do të thotë 2 humbje jete tregojnë për vazhdimin e gravitetit të sëmundjes, paçka se shifra është shumë fort, që është shifër në 20. Sfida ndaj COVID-19-s ende nuk ka përfunduar, jemi në rrugë e sipër në përballje me këtë infeksion, prandaj masat e vetë ndërgjegjësimit për kujdesin ndaj vetes, ndaj higjienës, ndaj ushqyerjes, rihidrimit dhe gjithçka tjetër mbeten fuqi për sot, nesër
dhe në taftën. Komiteti Teknik i Ekspertëve do të vijojë vlerësimin mbi baza ditore dhe 14 ditore të situatës epidemiologjike të COVID-19 për vendimet e mëtejshme. Ndërkohë, organizata botërore e shëndetësisë apelon sërish që të mos ketë nxitim me hapje në botë, pasi një valë e dytë infektimesh mund të ndodhë në çdo kohë. Numri total i rasteve të koronavirusit në botë ka kapërcyer tashmë 5.5 milion, ndërsa i viktimave si pasojë e koronavirusit është mbi 346.000, por shifrat reale të viktimave dhe rasteve janë me gjasë shumë më të larta për shkak të përcaktimeve të ndryshme në vende të ndryshme dhe niveleve të testimit, vonesave dhe mos raportimit. E në një panoramë të tillë, Organizata Botërore e Shëndetësisë paralajmëron për një kulm të dytë të pandemisë, në rast se masat e kufizimit do të hiqen më shpejt se ç'duhet. Mike Ryan, drejtori i emergjencave në OBSH, flet për një kulm të dytë infektimesh të mundshme në çdo kohë, nëse nxitohet me hapjen e vendeve. Ne nuk mund të bëjmë amëndësime thjesht për faktin se sëmundja për momentin është në rënje dhe se kemi disa muaj kohë për të përgatitur për një valë të dytë. Ne mund të arrijmë një maj të dytë në këtë valë të pandemisë. Apelet për vigjilencë intensifikohen në një kohë që kufizimet zbuten në Evropë. Japonia ka hequr tani gjendjen e emergjencës dhe njerëzit në SBA e shënuan fillimin e verës me mbledhje dhe tubime të mëdha në fundjavën e ditës së kujtesës. Në anën tjetër vjen edhe një paralajmërim për pasojë shkatërrimtare mbi të drejtat e fëmijëve në botë, si pasojë e pandemisë, që i ka bërë ata më vulnerabël ndaj punës së detyruar dhe martesave nën moshë. Miliona fëmijë mund të bien në varfëri ekstreme për shkak të pandemisë që ka bërë që të shtërrin financat e shumë qeverive, veçanërisht për shërbime si shëndeti dhe edukimi të rinjve, thot një organizatë jo qeveritare hollandeze, Kids Rights. Mazhoranca dhe opozita jashtë parlamentare, PD e LSI-u, dakordsuan sot për disa çështje të reformës zgjedhore. Ata vendosën që zgjedhjet të mos mbahen më gjatë sezonit të verës. Ndërkohë, Rudina Hajdari akuzoi partitë mëdha se me konsensusin e arritur bllokuan votën e emigrantëve. Ndjekim Elda Mengan. 3 vite më parë, kjo godin u bë dëshmitare e paktit Rama Basha për zgjedhjet. Sot të mandatuarit e tyre politik ullën sërish përballë njëri tjetrit. Pas 3 orësh, ata dolën nga kjo derë me konsensusin e parë politik pas bllokimit disa ditor të reformës zgjedhore. Dakordsia është sërish për zgjedhjet, të cilat parashikohen të mbahen në një periudhë më të afërt. U pranua nga gjitha palët që periudha zgjedhore të zvoglohet dhe të shkurtohet nga 15 prilli deri në 15 maj dhe nga 15 tetori deri në 15 nëntor. Ram dakord edhe për parimin e kodës gjinore 1 e 3 emra të jetë nga gjinia femërore. Ram dakord që të kemi financimin mix, ku do të ketë një financim nga paraja publike, nga qeveria, dhe pjesa tjetër nga donacione private, po duke ulur në mënyrë drastike nivelet që janë sot të raportit 1:10. Dakordsia të modhejve u kundërshtua fort nga të vegjlit. Rudina Hajdari akuzoi PD, PS, LSI-n se me konsensusin e tyre blokuan votimin e emigrantëve. Shumë emigrantë vinë atë periudhën qershor për të votuar. Ta duhet ja heqin këtë të drejtë diasporës. Pra ne ja mbyllim diasporës derën 2 herë. Opozita jashtëparlamentare u tregua më e vetëpërmbajtur duke i dhënë njehon mbledhjes së ardhshme, e cila do të jetë përcaktuese për kriminalizimin e shitblerjes së votës. Janë masa që rregullojnë rolin e organeve ligjzbatuese, policisë, prokurorisë, SPAK-ut në veçantë në goditjen e krimit zgjedhor, i cili intimidon zgjedhësit dhe cënon lirinë. Këto janë problemi real. Garantimi që vota e zgjedhësve është e vërtetë dhe numërohet pa manipulim. 31 maj është afati i miratimit me konsensus të drafteve të reformës nga Këshilli Politik. Edhe pse na ndajnë 5 ditë nga përfundimi i këtij afati, palët u shprehen optimiste për përmbylljen e punës, edhe pse do të duhen disa ditë nga qershori. Ndërsa aktorët e politikës ishin ulur kokë më kokë për reformën zgjedhore, ambasada amerikane lëshoi një mesazh të fortë, ku i kërkon palëve që mos humbin përqendrimin dhe të mos çorientohen për reformën në drejtësi. Ndërkaq që Yuri Kim takoi kryetarin e Partisë Demokratike dhe kërkoi që reforma zgjedhore të përfundojë sa më shpejt. Ndjekim Muhamet Veliu. Pas deklaratave fshikulluese të javës së shkuar për reformën në drejtësi, ambasadora amerikane Yuri Kim ngjiti shkallët e selis blu për të takuar me kryedemokratin Lulzim Basha, nga ku kërkesa ishte e qartë dhe e prerë.
përmbyllje e reformës zgjedhore brenda afatit. Our discussion was firmly focused on the future. Diskutimi ynë ishte i fokusuar për të ardhmen dhe jo për të shkuarën dhe veçanërisht folëm për rëndësinë se si udhëheqësit shqiptar duhet përmbushin pritshmëritë e popullit shqiptar, sikurse kanë premtuar për të përfunduar reformën zgjedhore më 31 maj. Ky nuk është një afat kohor që e ka vendosur ambasada amerikane ose ndonjë faktor tjetër i jashtëm. Ky është një afat që udhëheqësit e kanë vendosur mbi veten e tyre, vetë ata. Opozita ka një punë shumë të vështirë përpara, por jam e inkurajuar nga biseda që pata këtë pasdite dhe pres me kënaqësi rezultatet. Shtetet e Bashkuara mbeten vendosmërisht të përkushtuara ndaj reformës në drejtësi, e cila është kërkesë e popullit shqiptar. E gjithë ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës do të vijojë të mbështesë synimin e popullit shqiptar. Ne nuk duhet të humbasim përqendrimin, ne nuk duhet të çorientohemi. Synimi është i qartë. Populli shqiptar foli dhe reforma në drejtësi duhet të ecë përpara, hap pas hapi. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha pas një hezitimi tha po kërkesës së ambasadores amerikane. Ne jemi të vendosur të bëjmë gjithçka për t'ju garantuar shqiptarëve mundësinë që t'i drejtohen një orë më parë kutive të votimit dhe të zgjedhin me votën e tyre të lirë, të pandikuar nga bandat kriminale, të pandikuar nga shitblerja e votës, të pandikuar nga parat e korrupsionit, qeverinë e tyre. Jemi të vendosur për këtë betejë dhe do të bëjmë gjithçka që brenda 31 majit, një afat që ne ja kemi kërkuar dhe ja kemi vendosur kësaj mazhorance, reformat këtë përfunduar dhe natyrisht do të bëjmë gjithçka të garantojmë vullnetin politik për ta zbatuar ligjin. Pak përpara se ambasadorja Yuri Kim të mbërrinte këtu në selinë e Partisë Demokratike, ambasada amerikane shpërndau një deklaratë dedikuar reformës në drejtësi, për të cilën thotë se nuk ka kthim pas. Shtetet e Bashkuara mbeten vendosmërisht të përkushtuara ndaj reformës në drejtësi, e cila është kërkesë e popullit shqiptar. E gjithë ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës do të vijojë të mbështesë synimin e popullit shqiptar. Ne nuk duhet të humbasim përqendrimin. Ne nuk duhet të çorientohemi. Synimi është i qartë. Populli shqiptar foli dhe reforma në drejtësi duhet të ecë përpara, hap pas hapi. Edhe një herë tjetër, diplomacia amerikane, sikurse me reformën në drejtësi, kthehet në forcën shtytëse përpara të reformës zgjedhore, duke detyruar aktorët e politikës shqiptare të vendosen në shinat e dialogut, me qëllimin final miratimin në parlament të kësaj reforme. Nga selia e Partisë Demokratike në Tiranë për Top Channel, Muhamet Veliu. Presidenti Ilir Meta bëri akuza të rënda dhe lajmëroi daljen në dritë të fakteve të reja. E gjithë kjo ndodhi në kontekstin kur ka një presion të jashtëzakonshëm ndërkombëtar për të çuar para reformat. Por si e komentojnë disa prej analistëve në vend këtë fenomen? I ndjekim. Analisti Mentor Nazarko i tha Top Channel se kjo deklaratë e presidentit nuk na tregon ndonjë gjë të re. Nuk shoh një lidhje shkaksore midis veprimit, po themi, të qeverisë, veprimit të kryeministrit edhe interesit të këtij lobi. Natyrisht, presidenti ka informacionet e veta në atë aksionin e vet, i cili faktikisht është aq shumë presidencial. Presidenti tani po flet si njeri partijak, si njeri politik. Domethënë po e ka përcen atë kostumin e vet presidencial, diçka që është edhe lehtësisht e shpjegueshme. Praktikisht ne jemi në kushtet e një regjimi thuajse monokratik. Antona Bilekaj, drejtori dosja.al, thot se kjo është një deklaratë shqetësuese dhe se presidenti duhet ta shoqërojë me veprime konkrete. Të kesh fakte për këtë është e re. Mendoj që këto fakte dhe kjo mënyrë se si e tha zoti president është shumë shqetësuese. Por është gjithashtu shqetësuese ajo që nuk u ofruan, nuk u publikuan dokumentet, nuk janë publikuar në institucionet shqiptare në shërbimin informativ, sepse nëse do të ishte një informacion në shërbimin informativ shtetëror, do ta kishte edhe kryeministri. Do të kishim një alarm sot në nivelet më të larta të shtetit shqiptar. Nëse nuk e ka shërbimin informativ shtetëror dhe kryeministri, duhet të ishte thirrur Këshilli i Sigurisë Kombëtare. Sepse këto nuk janë çështje për të cilat bëhet vetëm deklarata publike, po janë çështje të cilat ngrenë në këmbë shtetin shqiptar. Mentor Nazarko dhe Antona Bileka i japin këto komente në lidhje me marrëdhëniet e tanishme të presidentit Meta me ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Po e shoh që presidenti është përfshirë në një veprimtari e cila në një kuptim ose në një tjetër është përplasje e grushtit në tavolinë. Nuk di të them, nuk kam informacione nëse ka përplasje apo jo me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të vetë presidentit. Natyrisht, në qoftë se
Meta është lojtari i fuqishëm në politikë me eksperiencë gjatë. E di se cilat janë vijat e kuqe në aksionin publik posaçërisht. Të ti, kështu që të presim se çfarë do thojë. Vetë ka bërë të qartë që do të flas, do dokumentoj takimet, kështu që shenjat mira nuk ka. Këtë mund ta them në raportin e tij me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Besoj që zoti Meta me ambasadën amerikane prej kohësh ka një kurs përplasje, që kur filloi në reforma në drejtësi kemi pasur shumë probleme mes ambasadorit Luna atë kohë dhe presidentit. Besoj që edhe shenjat e fundit tregojnë për një përplasje, edhe takimi i parealizuar i fundit tregon për një përplasje, edhe deklarata e fundit të ambasadores tregon për një përplasje, për një, po të themi, mos dakordsi mes presidentit dhe ambasadës. Një nga shqetësimet kryesore që kanë ndërkombëtarët dhe veçanërisht ambasadori amerikane në Tiranë është reforma në drejtësi. Por ndërkohë për një nga anëtarët e organeve kyç të dalë nga kjo reformë është një situatë as pak e mirë ligjore. Gjyqtari Luan Daci është pezulluar ndërsa Top Channel mëson se ai ka apeluar këtë vendim duke thënë se ka statusin e gjykatësit kushtetues. Ndjekim Anila Hoxha. Qari i vettingut Luan Daci, pezulluar prej ditësh nga detyra, dërgoi përmes postës kundërshtimet e tij ku apelon vendimin e gjykatës së posaçme që së bashku me SPAK e dyshojnë për falsifikim dokumentash. Gjyqtari Daci pretendon dhe këmbgul se gjykata e posaçme dhe SPAK ka gabuar rënd pasi sipas tij ai ka statusin e gjyqtarit kushtetues e për këtë çdo vendim nuk duhet marrë nga këto institucione. Ndërkohë avokati i tij Jordan Daci thot në një intervistë për Top Channel. Aty përdoret termi falsifikim intelektual. Ju që jeni të gazetarisë, keni bërë gjuhë më shumë se sa unë, më thoni çfarë mund të në kuptoj unë me falsifikim intelektual. Gjyqtari i gjykatës kushtetuese nuk mund të pezullohet me vendimet e një gjykate të zakonshme, përfshi kjo edhe SPAK-un e famër ose gjykatën e posaçme, kjo sepse është pjesë e garancive kushtetuese të pavarësisë institucionale, që vendimi për pezullimin merret ose nga gjykata kushtetuese ose nga kolegji i posaçëm i apelimit në rastin konkret. Por prokuroria e posaçme SPAK, bazuar në kallëzimin e ish antarit të Këshillit të Lartë të Prokurorisë Besnik Cami, këmbgul se Luan Daci ka falsifikuar dokumentat duke qenë se nuk ka treguar që në CV-n e tij ishte gjithashtu edhe një vendimmarrje që largonte nga radhët e drejtësisë gati 20 vite më parë për shkelje të ligjit dhe për paaftësi. Ai nuk ka patur dhe nuk ka mas disiplinuar në fuqi, sepse vendimi i vitit 1997, përveç se kanë kaluar 23 vjet, është shuar si për arsye të logjikës dhe parimeve të përgjithshme juridike, sepse shuan veprat penale, shuan dënimet. Mos harrojmë që ligji më ekstrem botë që është ligji i dekriminalizimit parashikon një afat 10 vjeçar për ndalimin. Pra edhe sikur të ishte në këtë rast nuk do të ndalohet dot më shumë. Ky vendim nuk është thjesht çështja e Luanit. Ky vendim është çështja e reformës në drejtësi dhe e procesit vettingut. Unë i kuptoj dhe i mirë kuptoj madje koleg të mi, tashmë avokat, ish gjyqtarë dhe prokurorë të cilët kanë midis të tyre ka plot që janë larguar pa të drejtë, si ka edhe shumë që e kanë larguar me të drejtë dhe bilesmjar kanë bërë. Por mund dhimbsen, sidomos një pjesë e tyre që janë larguar pa të drejtë. Por nuk ka pse të japim ngarkesë më shumë se sa duhet procesit që zhvillohet ndaj një individi. Gjyqtari i KPA thot se lidhur me pretendimin e kallëzuesit për masën disiplinore të shkarkimit nga detyra, duhet të sqaroj që nuk është e vërtetë që unë të kem patur detyrim ligjor e formalizuar me ndonjë formular për të dhënë përgjigje për shkaqjet e largimit nga detyra të personit tim në vitin 1997. Pra, thot ai, nuk ka asnjë formular në dosjet tona si aplikues, ku të kërkohet kjo e dhënë. Në qoftë se do të më kërkojë, qoftë edhe në kuptimin qytetar, absolutisht që do të jepja shpjegime të sakta. Për të dëshmi, gjykata e posaçme shton në vendim se nëse ky fakt, pra masa disiplinore, do të ishte bërë i njohur, shtetasi Luan Daci do të ishte skualifikuar nga procedura e mëtejshme për shkak të mosplotësimit të njërit nga kriteret e parashikuara në ligj. Kolegji i posaçëm i apelimit përbëhet nga 7 gjyqtar. Pas pezullimit nga detyra të Luan Dacit kanë mbetur në detyrë 6 të tjerë. I gjithë ky proces hetimor sidoqoftë nuk e dëmton procesin e vettingut për të gjithë ata të shkarkuar apo të konfirmuar në detyrë me vendim të formës së prerë, të cilët mund të kundërshtojnë në gjykatën e Strasburgut vendimmarrjen që i nxori ata nga aksi i drejtësisë.
Top Story zbardhë sonte skemën e trafikut të klandestinëve arab që përdorin vendin tonë si trampolin për të shkuar drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Emisioni investigativ Top Story për herë të parë zbërthen trafikun e klandestinëve arab, të cilët përdorin Shqipërinë si trampolin për të udhëtuar drejt vendeve të Bashkimit Evropian. E gjithë procedura nis me krijimin e qindra kompanive fantazm në Tiranë, ku shtetas të ndryshëm arab mbrin këtu si investitor të rëndësishëm. Çdo arab paguan deri në 5.000 euro tek sekserët shqiptar, të cilët në bashkëpunime drejtues të policisë së shtetit i sigurojnë edhe lejet e qëndrimit. Pas mbërritjes në Shqipëri, arabët përdorin mënyra të ndryshme për të shkuar drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Sërish kundrejt rishfetit, ata paguajnë deri në 3.500 euro për skafistët që nisen nga Vlora. اليوم الموجة عالي بكره الموجة عالي السبت بإذن الله الرفع السبت يا رب عفوا السبت اطلع على فلورا ايه اطلع على فلورا والاحد اطلع تعرف ليش الاحد اطلع؟ لان الاحد انا اقدر اطلعهم السبت بس يجي الاحد حظر يتبهدلون احتمال المسكون او شيء لانه الثانيين يكون في مترو وفي باص وفي تاكسي. Ndërmjet dëshmive dhe filmimeve janë zbuluar 3 zona në Tiranë, ku sekser të ndryshëm ofrojnë trafikimin e arabëve drejt Italisë me skaf. Pjesa e parë e dokumentarit që do të shfaqet sonte në mbrëmje do të ekspozojë mungesën e institucioneve për të kontrolluar trafikun e arabëve, ku në disa raste ka patur edhe lidhje me terrorizmin. Ndërkohë javën tjetër do të shfaqen lidhjet e policisë së shtetit me sekserët e trafikut të arabëve. Top Story, trafiku i arabëve, pjesa e parë. Sonte, ora 23 në Top Channel. Do qëndrojmë sërish tek debati që shkaktojnë vendimet politike. Pak ditë më parë kryeministri tha se po mendoi që të realizojë diela pa makina gjatë vjeshtës dhe dimrit. Por çdo të thotë ky kufizim për biznesin. Ne e pyetëm operatorët turistik në qytetin e Durrësit, të cilët janë tërësisht kundër. E diela pa makina konsiderohet një tjetër goditje e fortë për turizmin në Durrës pas tërmetit dhe pandemisë. Operatorët turistik kërkojnë që të rishihet ky urdhër, pasi fundjava pa makina e dëmton rënd këtë sektor kaq të rëndësishëm për ekonominë e vendit, veçanërisht jashtë sezonit veror. Ndërkohë që mungojnë dhe alternativat e tjera të transportit, siç është ai hekurrudor. Mendoj që kjo është një masë e nxituar dhe nuk besoj që zgjidh problemin e pastrimit të ajrit. Kjo e dëmton shumë turizmin. Kjo dëmton shumë turizmin sepse dita diel është një ditë tradicionale që gjithë njerëzit e presin për dalë me familjet, për të lëvizur aty ku ka nevojë nëpër Shqipëri. Para sa të merren këto masa dhe këto vendime, duhet me zgjidh paraprakisht transportin publik dhe treni Tiranë-Durrës që duhet ishte bërë. Gjithë brezi bregdetar këtë shtunë diel ne e presin. Me pa durim se gjatë gjithë javës njerëzit janë punë, janë gjara, që nuk bëjmë as biznes as gjë. Që njerëzit të gjithë bizneset janë të ngarkuar me kredi. Nuk më duket ide shumë e mirë kjo që thanë zoti kryeministër, se në sajt atyre punojmë ne, kështu që duhet ta rishikoj këtë masën. Punojësit e transportit urban në qytetin e Vlorës dolën sot në protest për shkak se janë të papunë prej 3 muajsh dhe ende nuk e kanë marrë pagën e luftës. Të paktën 50 punonjës të transportit publik në Vlorë protestuan para prefekturës së Qarkut për të kërkuar pagën e luftës. Drejtuesi autobusi, por edhe fatorinët e firmës private të transportit publik duan pagën e 3 muajve. Në vendin e punës u është thënë se aplikimi është bërë, por sipas tyre nuk është miratuar paga e luftës. Në drejtorinë e tatimeve në Vlorë, 50 punonjësve u është thënë se nuk e përfitojnë pagën e luftës, pasi aktivitetin e tyre e kanë mbyllur në datën 12 mars. Pa dalë ende urdhri nga qeveria e vendit për përfitimin e pagës së luftës. Vam 3 muaj pa punë, pa bukë jemi. Na thanë që do përfitoni 400.000 lekë, e kemi aplikuar. Vim, na erdhi njoftime dje që i ka kërkoni se ne s'kemi çfarë bëjmë. Urdhri pas ka dalë në datën 20 mars. Ne jemi shkëputur nga puna në datën 13 ose 12 mars, një diçka e tillë. Për këto 6 ditë, sipas drejtorisë tatimeve, nuk e përfitoi, kemi pagën e luftës të 400.000 lekë. Tash kush e ka fajin? Sepse ne na thanë mbyll. Firmën e detyroi dikush që e mbylli. Si tha vetë kryeministri, fatorinës oferë do marrë pagën 400.000 lekë.
Kemi qenë në 12 mars e deri më sot, hecë në bank, ktheu, pyet, andaj, këte, asë një doj mirë sot, doj mirë në kanë bajtur varu deri tani. Që kuna e mbyllë e i tha të mbyllë, tashi të gjithë një zgjidhjet në jap dhe nga xhepi po të doj. Ta bëj, ne jemi 50 veta gjyna. Punonësit thonë se nuk din më cilit institucion t'i drejtohen për të gjetur zgjidhje. Në vijim të këtij edicioni do të ndiqni edhe këto tituj. Kryeministri në detyrë Albin Kurti ka thënë sot se pret gjykata kushtetuese të bëj interpretim të kushtetutës dhe jo shkrim të saj. Kurti bëri këto deklarata kur brenda javës gjykata kushtetuese pritet që të shprehet në lidhje me dekretin e presidentit që mandatoi Abdullah Hotin për kryeministër. Mediat ndërkombëtare heqin paralele me skandalit të këshilltarit të kryeministrit britanik që theu karantinën dhe kryeministrit holandez që nuk shkoi të takonte nënën e tij të smur për shkak se respektoi masat anti-Covid. Topvizchannel.tv, faqja më e klikuar e internetit e shqiptarëve. Gjithçka që ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithçka nga aktualiteti, sporti dhe argëtimi. Me një dizajn të ri dhe shumë praktik, si në versionin desktop dhe atë mobile. Topvizchannel.tv, të parët për shqiptarët. Në protest sot kanë qenë edhe 280 familje të një kompleksi banesash në qytetin e Durrësit. Ata e kanë të pasigurt fatin e shtëpive të tyre të dëmtuara nga tërmeti. Ndjekim Vali Qërfyqin. Banorët e një kompleksi në Durrës kanë protestuar sot para bashkisë mbi situatën e paqartë në të cilën ndodhet objekti i tyre. 6 muaj pas tërmetit të 26 nëntorit, banorët e këtij kompleksi me 280 familje nuk kanë asnjë informacion se ç'do të bëhet me të. Kompleksi Jedas aktualisht s'ka asnjë tull të pastruar sot. Na ka ra halli, kjo kuptohet. Ne kërkojmë tash nga shteti të marrë masat që dim se që do bëhet me fatin tonë. Deri tani, unë i kuptoj çështje pandemie, po nuk ka një vendim zyrtar, pra vendim jo sugjerime, si që kemi marrë nga Instituti i Ndërtimeve, një vendim, qoftë nga bashkia, qoftë nga ministria, e ku ta di unë, që të merret për këtë pallat, për këtë kompleks. Një përfaqësi e banorëve është pritur nga drejtues të Bashkisë së Durrësit. Por, edhe pas këtij takimi, banorët nuk kanë marrë sqarimet që prisnin. Në takimin e sotëm u pritëm nga nënkryetari i bashkisë, Arbër, më kujtoni emrin, Braho, i cili na theksoi faktin që pranë Bashkisë Durrës nuk ka ardhur akti i thelluar, akt ekspertiza e thelluar. Edhe pse ne jo zyrtarisht kemi marrë në dispozicion akt ekspertizën e thelluar, e kemi marrë nga Bashkia Durrës, e theksojmë, e cila është protokolluar dorazi në këtë bashki nga vetë firma Jedas SHPK, më datë 29/4/2020. Është dhe akt ekspertiza e thelluar, e paraqitur nga Instituti i Ndërtimit që mban datën 27/2/2020. Vetë Instituti i Ndërtimit nëpërmjet portalit të bashkëqeverisjes na ka kthyer përgjigje që Bashkia Durrës e ka marrë këtë akt ekspertize që në muajin shkurt të vitit 2020. Nënkryetari i bashkisë, Arbër Braho, deklaron se projekt preventivat për ndërhyrjen në objektet e dëmtuara edhe në strukturë do të realizohen nga Instituti i Ndërtimit ose bashkia, e cila do të përzgjedh përmes konkursit të hapur specialistët për hartimin e tyre. Është garantuar nga projekti i rindërtimit, pra në Ministrisë së Rindërtimit, që merret drejt për drejt me këtë proces, shpenzimet për projekt preventivat, i cili ky pallat ka nevojë që të kryhet, do të realizohet o nga bashkia ose nga Instituti i Ndërtimit, me anë të inxhinierëve të tyre, sepse bashkia nuk i disponon inxhinierët e nevojshëm për të kryer këtë akt preventiv. Në disa fshatra të Mallakastrës, banorët po vuajnë për ujë pasi në vend të tij nga puset del naftë. Çarja e shpeshtë e një tubacioni që transporton naftë dhe gaz nga puset e naftës në rafinerinë e Ballshit ka shkaktuar dëme të konsiderueshme të banorët e fshatrave Drenov dhe Belishov në Mallakastër. Pellgje me naftë vazhdojnë të helmojnë tokën ndërsa nuk kursejnë as bletët dhe baktit. Vetëm pak kohë më parë, ky bletëritës humbi 30 koshere me blet nga çarja e tubacionit dhe askush nuk mbajti përgjegjësi për dëmin që u shkaktua. Deri para 3 vjetësh kam qenë mirë. Tani ka 3 vjet
Po s'kishte ndotje, s'kishte problem. Kam 3 vjet ne i kanë nxirr. Një herë hapet magjistari solari, një herë hapet gazi. Edhe kjo punë, kjo përsëritet në krye 3 muaje. Banorët e këtyre fshatrave janë të detyruar të përshkojnë disa kilometra për të mbushur ujë, pasi dhe puset e ujit që kanë në shtëpitë e tyre janë të mbushur me naftë. Po bëjnë 2 vjet, ka plasu tubacioni këtu, ka mbushur pusin me solar, edhe unë vetë e shmbush me solar si që pat vetë. Edhe unë ngrijem 80 vjetë sot unë, vetë marr ujë në duka, si themi këtu poshtë, me gomar, që i funë 2 puset e ujtë janë me solar brenda. Prej 2 vite gjysmë, plus ullin që shi që kemi pas tu i kemi shkollu gjitha, janë degraduar. Si pasojë e ndotjes së ajrit është rrezikuar dhe jeta e banorëve, sidomos e fëmijëve, ndërsa nga rrjedha e naftës është shkatruar një pjesë e madhe e tokave bujqësore. Në fushën e Korçës po ndodh një masakër mjedisore me inertët që po hidhen në tokat bujqësore atje. Le të ndjekim bashkë Doriela Çula. Fusha e Korçës, një sipërfaqe e madhe bujqësore, është e ndarë mes fermerëve që kultivojnë parcelat e tyre e pirgjeve me inerte që shtrihen përgjatë saj. Në aksin nacional Korçë-Pogradec, grumullime, mbeturinash dhe materialesh ndërtimi nuk është e vështirë t'i shohësh me sy të lirë. Në këtë segment, krah fushës së Korçës, kryesisht e kultivuar me prodhimet e zonës, të vetmet hapësira djerë janë ato të mbuluara nga inertet. E mëtej, në shtretrit e lumit të Dunavecit e Devollit, pirgjet e inerteve po i merr rrjedha. Është e përsëritur kjo histori, ashtu si edhe shqetësimi i banorëve e fermerëve, por askush nuk i dëgjon dhe inertet vazhdojnë të depozitohen kudo. Duhet kontrolli më i fortë sa njerëzit të mësohen që të punojnë edhe të jetojnë edhe të mos hedhin asgjë në vendet që s'është e përshtatshme për të hedhur. Këtu ka kohë që hedhin kështu, ishte njeri që e bëri desh të bente një klupa, një ndërtesë, nuk e di çfarë desh të bente. Edhe e pastroi, e rregulloi me ruskët, e mbaroi, tash njerëzit shikojnë në vende bosh dhe hedhin pa të keq. Ja, shko aty mbrapa këtij dherit, dy makina me patate kanë hedhur atje. Pisleku, i madh është sa s'ka ku të vejme. Nuk ka ku të vejme. E pasaj pse smuren, pse gripje, pse të 99. Aty jodhën një ato. Atë terat asfaltin ato që prishin aty jodhën këtu. S'ki vend ku të hidhin, vetëm ku gje vend të hidhin. Po mban erë të rend shumë ajo sera kur nxehet, sa afrohesh dot aty afër. Edhe pse ndotja mjedisore është e dukshme, kjo nuk është e vetmja zonë problematike, pasi edhe në pjesë të tjera të qarkut, kryesisht materialet e ndërtimit hidhen pas një kriter. Kolegja Kristina Fidhi do të na sjellë sot historinë e një 80 vjeçare në Gjirokastër që nuk i ndahet punës. 10 orë në ditë, ajo bën punët e shtëpisë, por është edhe infermierja e fqinjve të saj. Në Gjirokastër është tipike të shohësh oborret e lulëzuara, avrit të pastra dhe kopshte të qëndisura. Anvisat e banesave qindra vjeçare që janë fqinje ndër breza janë edukuar për të qenë më të mirat në gjithçka. Gratë japin dritë shtëpive të gurta të qytetit dhe shije jetës së përditshme. Sa vite ke që punon? Që e mban mend veten në punë? Sa vite kam? Ta di që sa vite kam unë. Që kur jam martuar erdha gjeta këtë shtëpi unë me një dhomë që kam hequr rrune, që kam reguluar ute kjo shtëpi, se që jetim buri, pa njeri. Edhe kur më martova me Sherafin, thanë kunatat, në ara shtëpia në zotë tani, thanë. Xhevaira Xhiku është 80 vjeç dhe jeton me të shoqin dhe djalin. Ajo punon 10 orë çdo ditë për të mbajtur shtëpinë, kopshtin, oborin, porosit që i vijnë nga 10 njerëz. Në kohën e demokracisë, do me dhe që u prish sistemi, unë fillova shtipa kafe. Po sa shtipja 5 kg kafe ditën. E donin njerëzit, e kërkojnë akoma, apo jo? Po, kafe guri, mirin klube. Sa orë në ditë? 10 orë në ditë. Në oborin e Xhevaires pasditja është koha e punëve me dorë, dhe kjo është një nga punët më të ralla, në fakt është puna me cimb, apo jo Xhevaire, është e vjetër, është shumë e vjetër. Sa e vjetër është kjo punë? Këtë punë nuk e punoj të gjithë, janë shumë të rallë.
Sa mund të kesh bërë të tilla të vajre? Nuk mate. Mira metra. Jo qindra, mira. Të pesh leftarin sa kam bërë. Shumë, ke bërë për të gjithë, besoj? Le për të gjithë, po kam bërë për grekun. Kam bërë me fjari. Kam punuar me fjari. Më thosh lefterua, këtë punë mund ma bësh për 3 ditë se e dua. Ria dhe natë. Xhevahiren e njohin të gjithë në Gjirokastër, por shija e Tranas së saj çdo vit i kalon kufijtë të Shqipërisë. Kam 10-12 vjet që e bëj Trahanan, çdo vit. Për të gjithë këta? Po, për të gjithë këta. Për Trahana edhe për Amerikë? Për Amerikë, për Itali, për Greqi, kam bërë unë për të gjithë, për Tiranë. Pas ditëve i lëp pak kohë komunikimit me niprit në Finland për të shuar mallin, por edhe për t'i siguruar që është e fortë. Erdhën të marrin oborin me lule e kopshtrat. Të marrin... Ju përshëndet nga Finlanda, ndërve, hajtë. Ju përshëndet nga Finlanda. Pa tjetër. Po të nëna. Shohim një tjetër informacion. Sigurinë e institucioneve ofrojnë edhe gratë që janë pjesë e kompanive private të sigurisë. Historinë e njërës prej tyre ne sjell sot Kristi Gongo. Në dyert e institucioneve për të dhënë siguri qëndrojnë punonjësit privat. Mes uniformave dalluese të tyre shquajmë Lazime Çerën. Mbase edhe mimika ime e fytyrës mbase bashkan gjitën me profesionin. Mendoj se gruaja mund ta bëjë punën më korrekte se burri. Gjithmonë në jetë ka punuar shumë, ndaj 50 vjeçarja në shkurt të 2018-s nuk u step të trajnohej në fushën e sigurisë private. Po njeriu që punon shumë don të arrijë më shumë. Me ligjin 75/2014 që u ngritën rrogat e sigurisë, tash pse mos ta bëj dhuna? Më përpara çfarë pune ke bërë? Kam bërë 8 vjet specialist të buke. Vite të tjera e kam bërë banakere. Njeriu po pat iniciativë për punë, çdo punë bëhet. Në trajnimin 2 javor shkoi bashkë me motrën e saj, ku përgatiten për të përballuar çdo situatë të paparashikuar. Qëllimi ishte që ke vështirë se kishim kohë që kishim lënë librat të shkollës. Por ja arritëm qëllimit, bëm provime dhe morëm pikë të mushme. Parajgjukimet nuk munguan, por kjo nuk i ndali motrat nga dibra që të përmbyllnin me sukses trajnimin për të punësuar si punonjëse të shërbimit të sigurisë private. Qa janë këto dy gra që vinë? E kanë një qik shumë, e kanë atë mentalitetin, por ne se kishim problem. Edhe gruaja dhe burri janë të drejta të barabarta dhe puna duhet të jetë e barabartë. Ndërsa mbështetja më e madhe për të ishin fëmijët që nuk jetojnë në Shqipëri, por që e kanë kuptuar më së miri. Ka e din ato se është jeta. Nuk më kanë penguar dhe më kanë thonë për ne mos din me punuar, po puno se mërzitesh po të rëshë shtëpi. Tani më prej një viti e gjysmë, Lazime Çera u ofron mbrojtje studentëve të Fakultetit të Gjuhëve të Huaja. Si jetë dagatime, si kalon, si keni qenë mirë, faleminderit. E ata ndjen më të sigurt kur shikojnë 50 vjeçarjen në krye të detyrës. Më thirrin teta dhe janë pres shumë i mirë, shumë i edukuar, më respektojnë jashtë mase, çuna dhe vajza. Edhe gjatë karantinës, Lazimja ka ushtruar profesionin për ruajtjen e godinës, e mësuar të mposht frikën. Kemi qenë për ditë në punë, në krye detyrës, se të tillë kemi punën, si jemi për rujtje dhe sigurinë e objektit. Kryeministri në detyrë Albin Kurti ka thënë sot se pret që gjykata kushtetuese të bëjë interpretim të kushtetutës dhe jo shkrim të saj. Kurti bëri këto deklarata kur brenda javës gjykata kushtetuese pritet që të shprehet në lidhje me dekretin e presidentit që mandatoi Abdullah Hotin për kryeministër. Presidenti dhe kryeministri nuk kanë parafruar qëndrimet për përfshirjen e partnerëve ndërkombëtar në dialogun me Serbinë. Presidenti Hashim Thaçi gjatë së martës i pyetur për ofertën e BE-s që dialogu të rifillojë sa më shpejt me udhëheqjen e tyre, është përgjigjur se nuk ka vullnet për përfshirje në procesin negociator, të udhëhequr nga përfaqësuesi i BE-s Miroslav Lajçak. Kontakte me Lajçak, Thaçi ka thënë se është duke mbajtur kryeministri Albin Kurti, derisa vetë insiston që ky proces të udhëhiqet nga administrata Trump. Por përballë do kemi dy negociatorë të cilët vinë nga dy vende që nuk e ka njohur pavarësinë e Kosovës, përsa zoti Lajçak edhe ka votuar kundër pavarësisë e Kosovës dhe kundër anëtarësimit të Kosovës në UNESCO. Prandaj, këtë drejtim ne duhet të bashkëpunojmë me të gjithë
por bëjmë edhe diferencimin e partnerëve tanë strategjik, se kush mund të përmbyll dhe ka kapacitet dhe të përmbyll marrëveshje, të zhvillojë negociatat, të përmbyll marrëveshje dhe të implementojë. Tutje tha që ka thënë se Kosova duhet të jetë e përgatitur për rrethanat që mund të krijohen në javën e ardhshme. Kosova duhet të jetë në javët e ardhshme e gatshme të merr përgjegjësitë që i takojnë, përgjegjësitë institucionale, kushtetuese dhe ligjore, në realitetet e reja që mund të krijohen. Askush nuk mund ta përcaktojë ditën apo javën se kur do të vazhdohet dialogu mes shtetit Kosovës dhe Serbisë. Megjithse tha që dhe Kurti nuk po punojnë në përafrimin e qëndrimeve, asnjëri nuk ka rezistuar që përplasjet në distancë t'i vazhdojnë. Mua më duket që dëshirat e tij i përshkruan si faktet mijat. Unë jam kryeministër në detyrë dhe nuk bëhet fjalë këtu për kurrfarë përshkrimesh çfarë ka dhënë. Pyetja e ka ardhur me hyrjen e shkarkimit presidentit, po u pa të deklaruar në atë kohë se ai ka shumë më shpejt se presidenti. Alberta Ashani, Top Channel, Prishtinë. Sot në Britani kanë dalë shifrat më të fundit nga viktimat e pandemisë, ku sipas zyrës kombëtare të statistikave, numri të vdekurve deri në 15 maj ka qenë rreth 46.400 vet, ndërkohë që numri ditor vazhdon të bjerë, thot korrespondenti ynë në Londër Arben Manaj, i cili është live nga Londra. Arben, mirëmbrëma, ndërkohë që është lajm i mirë numri në rënje që raportohet çdo ditë, shqetësues mbetet numri total në rritje. E vërtet është nga të dhënat e sotme ka dy lajme, një të mirë dhe një të keq. I miri është se gjatë javëve të fundit ka një rënje me humbje të numrit të vdekjeve në Britani të Madhe dhe sipas të dhënave, nëse në mes të muajit prill, kur ka qenë kulmi i pandemisë, brenda një jave ka pasur rreth 8.200 vdekje në mbar Britaninë e Madhe, një muaj më pas këto shkuan në 2.600. Ndërkohë lajmi i mirë është që sot në Irlandën e Veriut, një nga shtetet që përbën Britaninë e Madhe, sot nuk ka pasur të njoftuar asnjë numër të vdekurësh, ndërkohë që edhe këtu në Londër, e cila ka qenë pandemia, qendra e pandemisë në Britaninë të Madhe, ku vdisin rreth 200 veta në ditë, në 24 orët e fundit është shënuar vetëm një vdekje nga kjo sëmundje. Ndërkohë lajmi i keq është lajmi i dhënë nga zyra kombëtare e statistikave, ku mësohet se nga të dhënat e grumbulluara deri në mes të muajit maj regjistrohen rreth 46.000 të vdekur në Britani të Madhe, dhe këto janë të dhënat marrë nga certifikatat e vdekjeve ku shënohet koronavirusi si shkaktar i vdekshmërisë, ndërkohë që qeveria dhe Departamenti i Shëndetësisë ka njoftuar vetëm 34.000. Nëse do të merret kjo shumë matematikore, pastaj nisur nga fakti që sot zyrtarisht Britania ka 37.000 të vdekur, shifra reale do të ishte mbi 49.000, por sipas të dhënave të tjera që flasin për vdekjet aksesive, që janë vdekjet të ndodhura direkt ose indirekt nga koronavirusi në Britani të Madhe, kjo shifër mendohet të jetë rreth 60.000 të vdekur. Arben, ndërkohë vazhdon saga politike ku kryeministri Boris Johnson vazhdon të mbajë këshilltarin e tij kryesor përkundër rënies drastike të mbështetjes për të në sondazhet e opinionit publik. Dy daljet e kryeministrit Boris Johnson dhe dalja e këshilltarit e tij përpara mediave duket se nuk e kanë shuar zëmërimin e britanikëve dhe sondazhet e tregojnë këtë. Kryeministri Boris Johnson para kësaj fundjavë ka pasur një numër pëlqyeshmërie në publik në rreth 19%, ndërkohë që sipas sondazhit të sotëm është -1. Qeveria ka qenë 20%, ndërsa sot është -2. Rritje ka udhëheqësi i opozitës dhe rënje kanë dhe ministri i jashtëm dhe ministri i shëndetësisë, ndërkohë që numri i deputetëve që kërkojnë dorëheqjen dhe largimin e Dominic Cummings, këshilltarit të Boris Johnson, ka shkuar në 30, nuk është ndonjë numër i madh realisht, pasi Boris Johnson ka një shumicë parlamentare mjaft të madhe, por gjithsesi ka qenë një zëvendës ministër i Skocisë në kabinetin e Boris Johnson, është fjala për Douglas Ross, një njeri i cili është zgjedhur në qendrën ku prodhohet whisky në Skoci dhe i njohur ndoshta edhe për publikun, pasi ai ishte edhe gjyqtar ansor në kupat në Champions League, dhe ai ka thënë që unë nuk mund t'i them votuesve të mi të cilët nuk kanë marrë pjesë në funeralet e të dashurve të tyre, të cilët nuk kanë shkuar të qajnë të afërmit e tyre apo të shkojnë të shikojnë të afërmit e tyre për spitale, që ju që zbatuat rregullat anti-Covid kishit gabim, ndërkohë që këshilltari i kryeministit Boris Johnson e kishte mirë.
Arben Manaj, të falenderoj për informacionet që përcollen nga Londra. Ndërkaq kryeministri i Greqisë, Kyriako Mitsotakis, foli sot nga Selaniku për hapjen e kufive me vendet fqinj në 15 qershor maksimumi. Detajet e sjell Aleksander Marku. Mirëmbrëma, Aleksander. Genta, është vizita e parë që kryen kryeministri grek pas periudhës së karantinës dhe është qyteti Selanikut ai që viziton për herë të parë dhe siç ka theksuar është një pikë e rëndësishme ky qytet pasi përbën atë kyçin kryesor, atë kryeqytetin ballkanik siç e ka quajtur dhe pikërisht nga vendet ballkanike ai ka theksuar se ka shpresën për rimëkëmbjen e turizmit në periudhën që sapo vjen. Pikërisht Mitsotakis ka thënë se pret 9 me 10 milion nga vendet ballkanike, nga ato vende me të cilat lidhet me kufi toksor Greqia e Veriut, pra e ka fjalën për Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut, Serbin, Bullgarin, Rumanin dhe Malin e Zi. Kjo për arsye, siç ka thënë ai, sepse këto vende kanë pothuajse bilans të njëjtë me Greqinë, pra e kanë përballuar me sukses pandemin me humbjet më të vogla që ato mundeshin. Gjithashtu kryeministri Mitsotakis ka dhënë lajmin që do të përpiqet dhe maksimumi deri në 15 qershor kufit me këto vende të hapen për të pritur këta turistë. Ai ka theksuar gjithashtu se aeroporti Selaniku do të fillojë punë 15 ditë më herët se sa 14 aeroportet e tjera të Greqisë, padyshim që aeroporti Athinës ka filluar me disa fluturime dhe ka dhënë dhe një shembull karakteristik që vjet në prill ky aeroport ka pritur 1.3 milion turist, kurse si vjet për shkak të pandemisë aeroporti Selanikut kishte vetëm 6.000 turist. Gjithashtu, ai ka dhënë një rëndësi të veçantë aksit rrugor që lidh Egnatin, siç dihet Egnatia është rruga ndërkombëtare kryesore e Greqisë së Veriut me portin e Selanikut si një pikë strategjike dhe tregtare për gjithë Greqinë e Veriut që ka rëndësi edhe për Shqipërinë në fqinje siç ka thënë ai. Gjithashtu duhet të përmendim se sot përsëri kemi një bilancë të ulët. Genta ka qenë konferenca e fundit për shtyp pas 72 ditësh informimit të përditshëm nga specialisti për pandeminë e Ministrisë së Shëndetësisë në Greqi dhe zëvendës ministri mbrojtjes civile. Ata kanë thënë se sot kemi vetëm një humbje jete në total 173, 10 raste në gjithsej 2872 dhe kanë bërë një deklaratë që ka lënë përshtypje duke theksuar se nëse Greqia nuk do të kishte marrë masat e duhura dhe në kohën e duhur, do të kishte në këtë moment 13.800 të vdekur. Duke mbyllur raportimin për sot, Genta duhet të theksoj se sot është një ditë e veçantë pasi grekët do të shkojnë që në këtë orë që flasin, deri në orën 12 për të festuar ngjalljen e Krishtit. E kemi përmendur këtë edhe para disa javësh, për shkak të pandemisë ata nuk kanë mundur të kryejnë ritualin e ngjalljes së Krishtit nëpër kishat, tashmë që kishat janë hapur, natyrisht brenda të gjithë rregullave, ata sot do të shkojnë për të marrë dritën e shenjtë dhe për të thënë Krishti u ngjall. Qartë, Aleksander Marku, të falenderoj për informacionet nga Selaniku. Ndërkaq mediat ndërkombëtare heqin paralele me skandalit të këshilltarit të kryeministrit britanik që theu karantinën dhe kryeministrit holandez që nuk shkoi të takonte nënën e tij të smur për shkak se respektoi masat anti-Covid. Kryeministri holandez Mark Rutte nuk ka mundur të vizitojë nënën e tij në javët para se ajo të ndajë nga jeta për shkak të kufizimeve për koronavirusin, por qëndroi me të natën e fundit, tha një zëdhënës i kryeministrit. Të hënën Rutte njoftoi se ama e tij 96 vjeçare ishte ndarë nga jeta për shkaqe natyrale dhe jo nga Covid-19. Ne i tham lamtumira saj në një rreth të ngushtë familjar dhe shpresojmë që të mund të përballojmë këtë humbje të madhe në paqen në të ardhmen, tha ai në një deklaratë. Zëdhënësi i tij sqaroi se kryeministri kishte zbatuar masat e kufizimit për koronavirusin dhe nuk e kishte vizituar të ëmën prej më shumë se 8 javësh, sidoqoftë masat e kufizimit lën vend që t'i thuhet lamtumir një pjesëtari të familjes në fazën e fundit dhe kryeministri qëndroi me të ëmën natën e fundit, tha ai. E gjithë kjo vjen në një kohë kur qeveria në Britaninë e Madhe është në një rrebesh kritikash pasi një këshilltar i lartë i kryeministrit Boris Johnson përshkroi vendin gjatë periudhës së izolimit. Qeveria e Johnson madje regjistroi dorëheqjen e parë të asaj për këtë shkak me ministrin për Skocinë Douglas Ross që u largua në shenjë proteste. Unë jo njerëz që nuk i kanë dhënë lamtumir të afërmve, familjeve që nuk kanë mbajtur dotëzi së bashku, njerëz që nuk kanë mundur të shohin të afërmit e smur sepse i bindeshin udhëzimeve të qeverisë ai.
Nuk mund të them atyre se rregullat janë ndryshe për ta e ndryshe për këshilltarët e qeverisë. Presioni për dorëheqjen e Dominic Cumming ka qenë i lartë, por ky i fundit në një konferencë për shtyp u përpoq të justifikonte udhëtimin e tij, bashkë me të shoqen dhe të birin për 425 kilometra nga Londra në Durham në kulmin e krizës së koronavirusit.